Disa marrësi turneut të tenisit që përzhvillohet në Shkodër është edhe një veteran i sportit që vjen nga Kosova. Është mjeku shumë i njohur në Prishtinë, Akim Islami, themelues i tenisit në Kosovë dhe aktualisht dhe drejtues i klubit të tenisit të Prishtinë. Zoti Islami, mirë se erdhe në Shkodër. Mirë se u gjeta, mirë se u gjeta. Na si që jeni në këtë aktivitet, për herë të parë jeni? Për të parën herë, unë ndiva se është hapë kjo qendër e bukur, por tash erdha me pavë me sytë e mi edhe të luaj pak. Sot e luaj të lojën e parë të tenisit në Shkodër. Të shtimet e para me kontaktin e këti ambienti? Unë kom pas rastin të luaj edhe në turne në palestrën e Shkodrës, ku s'ka pas kushte, por kjo është një qendër fantastike me gjitha kualitetet edhe me gjitha standardet botërore për një qendër të mirëfill të tenisit. E gëzofshit. Doktor, ju jeni shumë i njohur në profesionin tuaj, por paq i njohur edhe në sportin e tenisit. Cila është mosha juaj sot? Këtë vit i kam mbush 74. Por ende po e një vetin mirë edhe unë po luaj edhe me njerëz më të rinj se unë. Kjo nuk më pengon, më rëndësi është të luhet loja. Interesant është fakti që mjekët edhe në Shkodër e ushtojnë shumë këtë sport. Ju pam pak më herët me doktor Galicin, me Gzim Galicin, një mjek shumë i njohur por dhe një veteran shumë i aftë në sportin e tenisit. Po, Gzimi ka kontribuar shumë në tenisin e Shqipërisë në përgjithësi dhe përgëzoj për këtë punë. Na jemi shokë të vjetër edhe tenisin e bashkon. Diçka për tenisin në Kosovë, thamë që ju jeni themelues i këtij sporti në Kosovë. Në vitin 96 u mbledhen disa dashamirë të tenisit në PEI dhe formuan Federatën e Tenisit, e cila tash numëron afër 10 klube dhe kemi shumë garus të ri, shumë qendra të tenisit, por jo të bukur si kur kjo e juja. Dhe në vazhdimësi në pjesëmarrjen e këtij turneu, keni pretendime për kaluar turt, pse jo për trofe? Jo, unë nuk vi që të fitoj për shkak se të gjithë janë matrisë unë për 20 dhe 30 vjet, kështu që është e pamundur unë të rahi diken matri, por kam ardhë vetëm të shof shokët edhe të luaj tenisi. Rëndësishme është bashkëpunimi dhe pjesëmarrja. Prishtinë Shkodër. Ashtu, tash po formohen, faktikisht Shkodra me Ulqinin janë qendra shumë të mëdha dhe të mirë fillta të tenisit. Në Prishtinë, në PEI kemi një qendër shumë të mirë. Prishtina ka tendenca që ta ndërtonë një qendër, po sporti tenisit po ecën për para, i përgëzoj të gjithë. Doktor, faleminderit për intervjisën dhe përgëzim dhe njëherë për pjesëmarrjen tuaj në këtë mosh, nuk një mosh në farë mënyrë, sepse po luani si i ri në fush. Do të luaj derisa të më bajnë kont, sepse mjekësia ka vërtetuar se tenisi është i vetmi sport i cili është gjatë pak më tepër jetën se sa sportet tjera. Ndoshta nuk e kam për gabim. Faleminderit gjithë mirë. Faleminderit, si dhe ju.